نقطتين، دوت نيهم من ريفولوسيون فرانسيز ذا كريمين اي موديلي تو شتيتيت كوم تشو شربيو مباس سي شمبول për të gjitha shtetet europiane që u kryuan pas këti revolucioni. Do të fokusohemi kryesisht në nëntemën shoqëria franceze në prag të përmbysjes së monarkisë. Shoqëria franceze shekullit të 18 ishte mjaft e diferencuar. Ate përbënin disa shtresa. Shtresat më të privilegjuara ishte fisnikria dhe kleri, pra këto ishin shtresat e pasura dhe me pushtet, dhe shtresat e tjera, pastaj, të cilat vinin poshtyre, ishte borgjezia, e cila po vinte dhe po fuqizoi, por nuk ishte të drejta qeverisë, dhe shtresa e fundit, ku bënin pjesë punëtorët, fshatarët, zanatçit, dhe të tërë nën kategoritë e tjera të popullsisë së varfër. Dhe kjo ishte shtresa mbi cilën rëndonte pesha kryesore të gjithë pushtetit, pra detyrimet dhe taksat. Peshonit të gjitha mbi shtresat e varfra. Një shtresim i tillë dhe përjashtimi nga qeverisja pjesës më të madhe të popullsisë, sidomos të borgjezisë, e cila nga pikpamja ekonomike ishte bërë një faktor shumë i rëndësishëm, acaroi marrëdhëniet sociale në shoqërinë franceze të kësaj kohe. Kësaj situate të acaruar i shtohen faktor ekonomik si rritja e papunësisë, çmimet e larta për ushqimet bazë si buka, rritja demografike e popullsisë dhe mungesa e burimeve financiare. Përballë kësaj situate, monarkia franceze gjeti si zgjidhi rritjen e barrës fiskale mbi shtresat më të varfra. Kjo gjë solli kundërshtimin energjik të tyre. Në fund të shekullit të 18, shoqëria franceze zjente nga pakënaqësia si për gjendjen ekonomike ashtu dhe për liritë e kufizuara të një pjese të madhe të shoqërisë, siç përmendëm më lart. Mos pjesëmarrja në qeverisje e kësaj shtrese dhe privilegjet ndoshta të pajustifikuara të fisnikëve dhe të klerit, por dhe shpenzimet shumë luksoze dhe të tepruara të oborrit mbretëror. Ndërkohë, rilindja dhe iluminizmi kishin ndikuar në rritjen e ndërgjegjes së shtresave të mesme dhe të varfra për nevojën e ndryshimeve. Qofshin këto ndryshime që mund të vinin edhe nëpërmjet dhunës, pra nëpërmjet revolucionit. Pa aftësia e mbretit Luigi 16 për t'i bërë ballë situatës, i hapi rrugën zgjidhjes me dhunë të saj nëpërmjet revolucionit borgjez, i cili përmbysi monarkinë franceze. Revolucioni borgjez francez dhe raportet e reja midis shtetit dhe kishës. Revolucioni borgjez francez, i cili shpërtheu në vitin 1788, e mbylli ciklin e vet brenda 10 vitesh. Në fazën e parë të tij, gjatë viteve 1788-1789, revolucioni u parapri nga kërkesa për thirrjen e një asambleje të përgjithshme me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të gjitha shtresave. Në mbledhjen e përfaqësisë së përgjithshme të 5 majit 1789, dolën në pah qëndrime të kundërta midis shtresave të ndryshme. Ndërsa mbreti Luigi 16 synonte një reformë fiskale për të rritur të ardhurat, fisnikria dhe kleri nuk pranonin të paguanin taksa më të larta, ndërkohë që përfaqësuesit e borgjezisë dhe të shtresës më të varfër kërkonin të drejtën e votës për çdo nënshtetas. Mungesa e kompromisit sodi largimin e përfaqësuesve të rendit të tretë nga përfaqësia e përgjithshme dhe krijimin prej tyre të një asambleje kombëtare, që më pas do të quaj asambleja kushtetuese e cila, me gjithë se u njoh nga breti, nuk e zgjidhi konfliktin që tashmë ishte ndezur. Në këtë situatë, zgjidhja mori rrugën e dhunës, e cila filloi me marrjen nga populli i armatosur i Parisit
kështjelën Burg të Bastijës, më 14 korrik, 1789, që në mënyrë simbolike shënon dhe fitore në revolucionit francez. Monarkia kapitulloi për balë kësaj situate, e cila u shoqërua me përleshje dhe me viktima. Udhëheqësit e revolucionit krijuan institucionet e para të dala prej tij, si Komiteti i Përhershëm, i cili ishte organi më i lartë udhëheqës, dhe rojen kombëtare si forca armatosur e revolucionit. Situata e vështirë që kalonte vendi bëri që revolucioni të përhapej me shpejtësi në qytete dhe në fshatra anëban Francës. Ndërkohë, Asambleja Kombëtare si organ e ligjvënës, më 4 gusht të vitit 1789, shpalli anulimin e privilegjeve feudale dhe fetare dhe shpalli veten Asamble Kushtetuese Kombëtare, e cila miratoi deklaratën e të drejtave të njeriut dhe të qytetarit. Duke avancuar në hartimin e legjislacionit të ri, Asambleja Kushtetuese hartoi në vitin 1791 kushtetutën, që sanksionon të vullnetin e popullit francez për darjen e pushtetit në legislativ, me organin më të lartë Asamblen Legislative, që në, do, është parlamenti, me përfaqësues të zgjedhur nga populli, dhe në pushtetin ekzekutiv, me në krye sovranin, pra në këtë rast monarkun, por dhe pushtetin gjyqësor të pavarur. Kushtetuta plotësonte kërkesat e burgjezisë si udhëheqëse e revolucionit, duke shpallur si formë qeverisëse monarkin kushtetuese, gjë që binte ndesh me interesat e mbretit dhe të fisnikërisë. Në pamundësi që të kundështonte hapur kushtetutën, mbreti dhe familja e tij tentuan të arratisëshin, gjë që shkaktoi reagimin e krahut radikal të revolucionit, të cilën e shpallën mbretin tradhtar dhe arrestuan bashkë me familjen. Pavarësisht masave të marra nga udhëheqja e revolucionit, gjendja ekonomike dhe e rendit nuk u përmirësuan, çka shkaktoi zemërim dhe pakënaqësi të masës së gjerë të fshatarëve dhe të punëtorëve. Vetë udhëheqja e revolucionit ishte e përçarë midis Girondinëve si përfaqësues të burgjezisë dhe fistikris të moderuar dhe jakobinve me ide republikane, radikale dhe revolucionare. Situata u acarua në prill të vitit 1792 nga fillimi i luftës midis Francës nga njëra anë dhe koalicionit Austro-Prusian nga ana tjetër. Në fakt, monarkitë europiane shikonin me frikë radikalizmin e revolucionit francez. Në këtë situatë të tensionuar, radikalët nxitën turma të njerëzve të sulmonin pallatin mbretëror dhe detyruan asamblen të deklaronte fundin e monarkisë. Në kushtet e mungesës së një qeverie të ligjshme, radikalët, po nëpërmjet asamblesë, krijuan një qeveri provizore, e quajtur Komuna, e cila organizoi zgjedhjet për asamblenë e re, që u quajt Konventa Kombëtare. Kjo konvent hartoi një kushtetutë të re, sipas së cilës pushteti ekzekutiv ushtrohej nga një komitet i drejtuar nga Dantoni, njëri prej krerëve radikal të revolucionit. Kushtetuta e re gjithashtu sanksiononte për herë të parë në histori të drejtën e votës për të gjithë banorët. Për t'i bërë ballë mësimjes austro-prusiane, komiteti krijoi batalione me vullnetar, të cilët i mundën trupat austro-prusiane. Pas largimit të rrezikut të jashtëm, më 23 shtator 1792, Konventa Kombëtare shpalli rëzimin e monarkisë dhe shpalli Francën Republik, ndërkohë që mbreti Luigi 16 dhe bashkëshortja e tij Maria Antoneta u akuzuan për tradhti dhe u ekzekutuan. Një veprim i tillë ngjalli frikë në oborët mbretërore europiane, të cilat mobilizuan forca kundër revolucionit francez. Rreziku i jashtëm, por dhe gjendja e brendshme e pastabilizuar detyruan jakobinët të krijonin një komitet të shpëtimit publik, si një qeveri me kompetenca të pakufizuara, gjë që u shoqërua me terror kundër atyre që ata i konsideronin armiqtë të revolucionit.
Terrori doli jashtë kontrollit, duke shkaktuar mijëra viktima të pafajshme dhe, në fund, prej e tij ran dhe udhëheqësit kryesor të tij, Jakobin, si Marati, Dantoni dhe Robespierre. Nga këtu dhe shpreha e famshme që thonë që revolucioni ha bitë e vetë. Pra kjo ishte një nga eksperiencat asaj kohe. Ekzekutimi i tyre i dha fund terrorit Jakobin dhe në 1795 u miratua një kushtetutë e re dhe një qeveri e quajtur Direktorati, që ishte përbërë nga pesë anëtarë. Kushtetuta e 1795-s, e cila legjitimonte marrjen e pushtetit nga burgjezia, sankcionoi ndarjen e pushteteve në legjislativ i përfaqësuar nga Këshilli i të 500-ve, ky ishte parlamenti, dhe Këshilli i Pleqësisë, i cili ishte senati. Të drejtën e votës për të gjithë nën shtetasit aktiv, pra këto që ishin taksa pagues, si dhe pushtet ekzekutiv i përkohshëm, detyrë të cilën e mori ajo që më lartë cilësuam direktorati. Rëndësia e revolucionit francez dhe formimi i shteteve kombe në Evropë. Revolucioni francez i vitit 1789, me pasojat që solli brenda dhe ndikimi që pati jashtë vendit, mbetet një nga ngjarjet vendimtare në historinë e shoqërisë njerëzore. Brenda vendit, pasojat e tij kishin të bënin me dhënien fund të rendit feudal dhe privilegjeve të tij për fisnikët dhe klerin. Shpalli lirinë e besimit, barazinë e votës, ndarjen e shtetit nga kisha dhe hartoi një kohë të ri civil. Të gjitha këto masa e bën Francën një shtet modern, ku kombi shtet ishte për ndarjen provinciale dhe coptimin territorial feudal. Ardhja në pushtet e burgjezisë dhe masat e ndërmarrë i dhanë hov zhvillimit kapitalist, duke nxitur iniciativën private dhe industrializimin e vendit. Idetë e revolucionit francez u përhapën jo vetëm në Evropë, por edhe në Amerikë dhe u bën frymëzuese dhe nxitëse të lëvizjeve për pavarësi në vendet ende të pushtuara, përfshi dhe vendet e rajonit ton ballkanik si Greqia, Serbia dhe Shqipëria. Revolucioni francez i hapi rrugën frymës liberale dhe nacionaliste duke nxitur krijimin e shtetit komb në një sër vendesh europiane. Të frymzuar nga idetë e revolucionit francez, më vonë do të zhvilloheshin ideologji nacionaliste, socialiste dhe komuniste. Pavarësisht kufizimeve, sidomos në lidhje me të drejtat e grave, deklarata mbi të drejtat e njeriut dhe qytetarit, si dokumenti themelor i revolucionit francez, hodhi bazat e mbrojtjes së të drejtave kolektive dhe individuale të njeriut, pavarësisht përkatësisë shoqërore, gjinisë apo pasurisë.